Fuqia e organizimit të jetës. 5 shtyllat kryesore që unë organizoj jetën time. Shumica e njerëzve nuk i kushtojnë kur vëmendje këtyre që do flasim sot. Pas e kanë plane për punën, për biznesin, po për jetën e tyre. Jo. Do shpjegoj se cilën nga këto shtylla dhe për se cilën do jap nga një objektiv që kam vendosur për veten time. Numër 1. Shpirti ose rritja shpirtërore. Shpirti është fillimi, shpirti është ajo që na lidh me krijuesin, shpirti është ajo që na bën të jemi njerëz. Gjithçka bëhet për shpirtin. Një nga objektivat që kam vendosur për veten time dhe që më ka ndihmuar shumë në përditshmërinë time, ka ndihmuar shumë me stresin, me gjumin dhe me fokusin. Ka qenë meditimi. Vendosa të meditoj të paktën 3 herë në javë dhe ka dhënë efekte pozitive në përditshmërinë time. Objektivat që juve mund të vendosni tek kjo shtyllë janë padyshim meditimi, lutjet atje ku juve besoni dhe aktet pozitive vullnetare pa pritur diçka mbrapa. Rritja shpirtërore është fillimi, është njohja me veten dhe është rruga drejt një jete të balancuar. Numër 2. Trupi. Trajtoje trupin tënd si ti ishte tempulli i shpirtit tënd. A është shpirti dhe trupi jot në harmoni? A është trupi jot i shëndetshëm? A është mendja jote e qetë? Se përgjigjja është jo, kam një sugjerim për ty. Një aktivitet fizik që ti e vendos është i padiskutueshëm. Minimumi 3 herë në javë. Qoftë ecje, qoftë vrap, qoftë futboll, qoftë palestër, ti e vendos. Dhe si rrjedhoj, në momentin që ti ndjek një aktivitet, të krijohet edhe dëshira për të ushqyer shëndetshëm. Do ishte perfekte në qoftë se për secilën nga këto shtylla që neve do flasim, për secilin objektiv që ti do vendosësh për veten tënde, të vendosësh dhe ta zbërthesh këtë objektiv në objektiva më të vogla. Një nga objektivat që kam vendosur për trupin tim për këtë vit është të arri nga 10 deri në 15% masë dhjamore. Është era e parë që po e provoj diçka të tillë, nuk e kam arritur më përpara dhe dua të arri këtë vit. Ky është objektivi kryesor, po këtë e kam organizuar edhe në objektiva më të vogla, në hapa më të vogla që unë duhet i ndjek në përditshmërinë time. Si për shembull, gjatë ditës duhet të konsumoj nga 1500 deri në 1600 ose 700 kalori. Ky është një nga hapat. Hapi tjetër është që duhet të bëj minimumi 10.000 hapa në ditë. Nuk duhet të pi alkool, duhet të stërvitem siç vazhdoj stërvitjen time dhe nuk duhet ta ushqim me jo të shëndetshme fast food, junk food. Duhet t'i gatuaj vetë dhe duhet t'jenë shumë të shëndetshme për të arritur qëllimin final. Numër 3. Marrëdhëniet me njerëzit. Cilat janë njerëzit që unë vlerësoj më shumë? Cilat janë njerëzit që unë dua më shumë? Cilat janë njerëzit që unë kujdesem më shumë? Si unë do ta përmirësoj këtë marrëdhënie? Si do t'i bëj unë ata të ndjen më mirë? Shpeshherë ne i marrim për të mirë qenë dhe mendojmë që do jenë diku atje duke na pritur gjithë jetën. Të kaloj kohë cilësore me familjen dhe rrethin tim, kjo është një nga objektivat që unë kam vendosur për këtë shtyllë. Në fund, trading, palestra apo arritjet që ne bëjmë në jetë nuk do kenë të njëjtën vlerë me kohën që neve do kalojmë me këta njerëz dhe me mënyrën se si kemi bërë ata të ndjenë. Ne jetojmë 2 jetë. Jetën që po jeton tani dhe jetën që je i aftë për ta jetuar. Në qoftë se je i lodhur me të parën dhe do të dytën, kjo e dyta varet nga veprimet që merr sot. Numër 4. Zhvillimi personal. Apo bëhem njeriu që dua të jem, apo përmirësoj aftësitë e mia, apo mësoj aftësitë e reja, apo heq zakonet e vjetra që nuk më duhen më. Zhvillimi personal është procesi i përmirësimit të aftësive dhe mënyrës së të menduarit për të arritur potencialin më të lartë. Një gjë të re që unë dua të mësoj është
të mësoj se si luhet një instrument muzikor. Mendoj ta nis me piano. Kam një shprehje që më pëlqen shumë, që lidhet shumë me pjesën e zhvillimit personal. Dhe thot: çfarë të solli deri këtu nuk do të çoj atje. Që gjërat të ndryshojnë, ti duhet të ndryshosh. Në rast se ty të duken interesante këto që dëgjove dhe mendon që ta organizosh edhe ti jetën tënde në bazë të këtyre 5 shtyllave. Ajo që duhet bësh është shumë e thjeshtë. Krijo një tabel në Word apo Excel, ndaj 5 shtylla, për secilën nga shtyllat vendosësh objektivat që ti do, për njeriu që ti do të bëhesh, vendos golin, vendos edhe mini goals, hapa të vogla që ti do të arrish atë objektiv. Njësoj si shembulli që dhash me arritjen e masës diamore time nga 10 deri në 15%. Merrni atë si shembull, mund të bëni edhe kërkimet tuaja që ta bëni sa më të thjeshtë, sa më të detajuar për shkrimin tuaj. Numër 5. E fundit, po jo më pak e rëndësishme. Trading, biznesi apo puna. Pse trading nuk është në vend të parë? Trading është një profesion që është i bazuar më së shumti në psikologji dhe në emocione. Dhe që të masterizosh trading, duhet të masterizosh në fillim veten tënde. Ka 3 vjet që kam të njëjtin objektiv për trading, që të bëhem profitable dhe kjo të jetë puna ime full time. Shpresoj që mos e kem edhe vitin tjetër të njëjtin objektiv. Mendoje pak për një moment, nëse ti operon në potencialin tënd më të lartë gjithkohës, si do ishte jeta jote pas 3 muajsh, pas 6 muajsh, pas një viti, si do ishte përditshmëria jote. Shpresoj shumë që t'ju kem inspiruar dhe t'ju kem dhënë gjëra me vlerë, materiale me vlerë që ju vetë i përdorni, sepse këto që po shpjegojnë gjërat që unë i përdor për veten time, kanë dhënë efekt në mua, prandaj edhe unë dua t'i shpërndaj. Faleminderit që more kohë dhe që e pe këtë video. E vlerësoj shumë. Shihemi në videot e radhës.